Graciano Tagani ishte pjesë e edicionit të tretë të Big Brother VIP dhe ai do të mbahet mend për debatet e ashpra me konkurentët, mirë po duke se armiqësitë nuk i kanë lënë as jashtë. I ftuar në diell, ai u shpreh se askush nuk i flet nga Big Brother përveç Rikës, Liamit dhe Endrikut. Nuk kam dalë nga vetja pa arsye, unë jam delja e zeze këtij sezoni sepse askush nga banorët nuk më flet. Kam miqësi vetëm me Endrikun, Liamin dhe Rikën, thot ai. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.